e ti. Mun ka të regu që Zelenski nuk është ai lideri që kisha dash me pa dhe mu më duket një person shumë konjektoral, sepse në fund të fundit mrapa qëndrimit të ti mund t'jenë edhe Shtetet e Bashkuarat Amerikës, edhe NATO-ja, edhe Britania madhe. Por, a e ka interesin do shta më të madhe aktualisht Zelenski që t'ket armë? Atër vim të von Kramor, që thot, Kramor, që thot që njojën e Kosovës nuk po e bën, duke shfrytzuar si shantazh ndaj Serbisë, dhe më thonë për të ble armë. Edhe këtu vjen pa propaganda? Jo, ne kom shumë bashkëpunime me Ukrajinë dhe me disa organizata cilët her pas here ndihmojmë ne prej Ballkanit në fushën e dezinformimit. Dhe na si të Kosovës, më së miri e ndim këtë luftë, sepse kemi emocione, dhe unë kam qenë 14 vjeçare, kom përjetu luftën, dhe kom mjaft kujtimet këqia, dhe na e bashkëdjem këtë luftë, dhe ata ukrajinasit e kam po që na e bashkëdjem këto. Nuk kemë ndonjë interes, nuk duhet t'i bëjmë presion na Ukrajinës për me na pranu. Ata e shojnë momentin e duhur, kur duhet ta pranojnë Kosovën. Mund të them që de jure na kanë pranu, vetëm kanë mejtë de facto. Shumë deputet jenë pranimit e Kosovës si shtetë, mirë po, na duhet t'i kuptojmë që ata jenë një pozicion mjaft të vështirë, agresioni i rusë mjaft ka shkaktu dëme edhe në njerëz edhe në gjitha ato. Normal, ata i kanë gjeopolitikat e veta, koordinohen, por na si popull i vogël, si një shtet i vogël, kemi bën mjaft duke i ndihmu Ukrainës dhe ata janë shumë falënderues këtë aspekt dhe mu bën mundi mirë. Këto gjëra teknike, politike, luftë, besoj që Ukraina i ka dhënë shembull gjithë botës perëndimore, sidomos kësaj evropiane, si duhet të luftohet për një liri, si duhet të luftohet një diktator si që është Putini, ku Evropa e përgdhelit deri dje. Ukraina është shembull i gjallë, ata kërkojnë prej Evropës dhe prej bashkësisë ndërkombëtare vetëm armate. Unë asë njerës këmë dëgju dhe kërkojnë ta bin lirin vetë dhe ta luftojnë këtë agresion të të mërshëm që pëndodhë shekullin 21. Dhe këto gjëra teknike tjera duhet ta mirë kuptojmë. Mirë kuptojmë, po na jemi një diplomatike në fakt për të siguru njohje. Këto çështje njohje natyrisht që është komplekse, sepse e dilim nga përvoja ministrinë e jashme. Por unë nëse vëzhgoj nga jashtë nga ky pozicion, që mund të mos jetë edhe real, por në optikën time është që për Ukrajinën së dëshmë më kollaj në situatën e luftës ta njeh pavarësinë e Kosovës sesa me një situatë pas luftës. Atër do të nërojnë shumë pozicionit dhe, por unë mendoj që e kanë thonë shumë edhe shumë revista, shumë analistë në ndërkombëtar, që Ukraina po dëshiron të aprofitoj Serbin për shkak të blerjes e armatimit që është prafërsisht i ngjashëm me atë armatimin që ka Bashkimi Sovjetik dhe për ballë kësaj oferte, Ukraina nuk dëshiron të marrë hapin në njojës. Por, pavarësisht nga kjo, ka mund të thuhet në Twitter që takova edhe liderin e Kosovës. Kjo nuk është njohje, por unë kam përshtypjen që ishte një përgdhelje më tepër se ç'i duhej ndaj Vučićit që e bëri. Po, shumë kush i bëri thirrje që Zelenskit mos bie në Gratskën e Vučićit. Kur jemi pikrisht tek Serbia